Mirëmëngjesi, përse është tema se ne jemi me Bagdi Çoban? Tema është për kombëtaren shqiptare edhe ditën e sotme. Për mua, si kombëtarja, po leni fare këtë temë, po merruni me atë spitalin ekologjik, se valla i kjo që fundi fare. Po. Kjo që një sikur e bombardoi Rusi këtë qeveri, që të bësh të tillë krim, të marrësh gjak nga i vdekuri, kjo nuk ka më anë udh. Bile ministrja t'i lej ato kuqa se t'jova faktje në lajme, t'i lej të gjitha ato pretendime, duhet të iki të i thot poblit të skëropiset, sepse këta lanë nam të harish deri, sa të vjelë gjakun e kancerozve, kjo është paturësia me marë, nuk ka ndodhë në asnjëvën të botës, ashtë në Afrikë ma do mëndja. Ajë gjithë të mirat.